Festivali komedis vjoi në natën e katërt me shfaqjen që shkon mbrapsht e regjizorit Agon Myftari, e vënë skenë nga trupa e teatrit të Shkupit. Një shfaqje që mbajti me humor dhe të qeshura publikun korçar. Në thelbin e saj, kjo shfaqje tregonte për një trup amatore që në dramën e vënë skenë gjithçka shkonte mbrapsht duke bërë gabime në pjesën skenike që shkaktonin humor dhe të qeshura. Për regjizorin Agon Myftari ka qenë një mbrëmje e veçantë mbushur me emocione pjesëmarrja në Koko Fest. Në radhë parë duhet t'i falenderoj organizatorët e festivalit për ftesën që e kanë bërë teatrit të Shkupit, në cilën shfaqjen unë kam qenë regjisor. Jam i lumtur sepse është hera parë që jam në Korç. Korça është vend fantastik që nga. Sot kemi shëtit gjithandej në për Korç, kemi pa vendet bukra, muze, ndryshme. Publiku sonte, spektatorët e kanë përcjellë me shumë interesim të madhë shfaqjen. Edhe mund të them që kjo është njëra ndër ato reprizat që te i kalon edhe pritshmëritë tona, te i kalon edhe suksesin e premierës. Kështu që jam tepër i gëzuar. Mbrëmjen e sotme në natën e 5 të Festivalit të Komedisë do të ngjitet në skenë trupa e teatrit Migjeni të Shkodrës me Tartufin.